Me përklas me këto në QNR. Do më thonë, a pe kuptoni, Fidani ka doli votum po djev me 15 vota. Kur e kanë pru këtu Fidanit, i kanë doli 40 vota. Franceskut nuk i kanë doli vota që e kanë shënu po djev. Iliro Pellas Gullardan, para mendoni babik soj unë vjedh njoni me tjetrin. Para mendon njerëz që dojnë me im politik të vjedh vota. Tu ja vjedh kolegës votat. Po para mendon më të baj ministër çka të bënë babik. Ha? Për para thëshin autostrada, po mungojnë centimetrat. Me qiftat e tyre se është autostradën hiq. Paret shkojnë autostrada nuk është. Iliro Pellas Godardan, jënë skro pi të e vjedh njoni tjetrin. Jënë këpu të e vjedh njoni tjetrin. Para mendoni qita me na përfaqësu mu e ty. Këta janë se cilin subjekt, kanë Vetëvendosje, kanë LDK, kanë PDK, kanë AK, kanë Nismi, a Nismi s'ki s'ke pas shka vjedh aty njoni tjetrin, se 12.000 vota krejt. Ki gjithkum, para mendoni qifti tina kur vjen vota. Para mendoni që kinestrat bot ministër. A di çka të bën ky bre? Po ky edhe dheu nërkom ta vjedh. Një lajm i mirë për Albin Kurtin, nuk ka certifikim zgjedhjeve, sa ma shumë rritet pazari, kur do ta merr mandatin, kur do ta merr mandatin, po flitet për kushpërime të mëdha edhe me post, ku i në shkel ligjit, metet më pas çka po ndodh. Zoti ajre bof. E ta shkojna me një lajm të mirë, Francesc. Ju sa lajmet e mira i kena sot. A? Jo, s'po dolim prej deputetëve. Kandidati për deputet. Jakos, nese tone, për erë parë thonë tone në studio, e ka kërku Daut Haradinaj, sot bilim plotësi kolega jam Dizgjoci, tha Dauti e ka thonë të na me bo një test. Çfarë testi po lypin mi bo politikanëve? Jo të pasunisë, se ti shkon pasunisë, se urzu, gjika, urzu, erëzej gjikata kushtetuese zyrën për përmirësim pasunisë. Një kërkesë interesante vjen për Ibrahim Ramadanit. Ish inspektori AKI-se, e ky din diçka. A, babi, ky din diçka. Çka po lyp Burim Ramadani? Burim Ramadani po thotë të bëhet narkotesti të gjithë deputetëve pasi të certifikohen rezultatet. Burim, Iliro Fellas Godardan, kësëre. Ishallah s'ju in testi i drogës. Pashat madhin zëta, ku për neve. Para me do, oh, ko jas di babik ti the, sa shune. Para me do babiko me bo me na dol do, ku babik me t'i dol kokaina në gjak. Edhe unë sinqerisht, jem kundër Burim Ramadanit. Unë jem kundër Burim Ramadanit. Burim nuk o letë më marrë me çështjen kombëtare. Këta deputetët e kryetarët e partive nuk flajnë të natën. Këta du të më mush, nestra më shumë sabah me konë koncentrum. Këta kanë stres edhe nervoza, para me ndoki më zbeta ptil të jointin. Ky të natë mira t'i ka, këti i vynë qetësi. Unë në këto momente jem kundër Burim Ramadanit, jam pro legalizimit marihuanës, pro legalizimit kokainës, politikanët kanë drejtë çka dojnë me bo. Pse bili, unë menoj si duhet me legalizu. Droga duhet me kone legalizu me visë mbrana kuvendit. Nëse kokainë një ose tani po bon nervozo babik. Me bori, tu kish kry sa hora, mos kishëm folë besët. Para me ndo, po këta, po marrin, po mdoket do trona, babiko, e ke po. Babiko, i shkry moti puna e qeverisë. S'kishëm pas blokad 6 muaj orë dite. Para me ndo Albini të e shtjell. Lumi të e marrë një papa, dy tima shpejt. Nemli dy tima. Ramushi dy tima. Kush është pro Albulena Haxhiu? Diskuri kështë po krejt me ka dy durt. Babiko, po këta po ndresin me sene trona, babiko. Se barët i vjen era, babiko, pe marrë i gjymin. Po kthehemi te lajmet e mira. Se di që ka ndikim. Shpresojmë si dy akterë të cilët kena i kena në fokus të videos, e kanë pështjellë në henjo. Lezet, më kishë marrë malli, mi po kundërshtarët politik në kësi afërsie. Nuk ka puthje, nuk ka përqafime, po ka një farë para pregaditje. Shkojmë me lajmin e radhës. O, Arben, o, vërp, kësërëmi, babiko, visi ja kanë gjitë njëni tjetërin me puth. A, babik! Qërë Arben Vitia për Parim Roma, para 4 vjeti në konë kundër kandidat. Kësëre, babik, s'farë pomje. O, për Parim, çka bone, që Arben? A, s'po di cilën po të LSD a marihuana. Ajre e do, çka ka dosh me thonë, s'tu si jam kam e kuptu. Hajde shohim edhe një herë gishtat. Hajde shohim edhe një herë gishtat. Hajde, çoj gishtat, çoj. Opa. O babik pari atleton, Arben Vitia ministër i shëndetësisë që 5 vjet. Ky babiko që 4 vjet kryetari i komunës. A pishe babiko kur ti plotëson jetët, kur ti plotëson krejt komplekset, kur ti plotëson krejt ambiciet në politikë, ma nuk je nervoz. A është ky një shej që Vetëvendosja me LDK po në koalicion? Nuk e di, se të ke funit përparimi edhe është LDK, ka njerë është LDK, ka njerë së LDK. Sinqerisht po them Francës, nuk dihet. Por edhe unë po besoj se nuk ka të bëjë me drogë, nuk ka të bëjë me gjëra tjera, ka të bëjë me koalicion. Hajde edhe një herë por Zoti se pas ka marrë malli me po si pamje. të LDK-së dhe Vetëvendosjes. A? A e bojnë animatje? A e bojnë animatje, po pres komente, kush jeni pso, kush pi juve besoni koalicionin Vetëvendosje LDK? A? Ja, s'pe bojna, ma mirë s'pe bojna. Ja, pe lojmë e qikaq. E kulmin e lajmit ma të mirë. Po para se me shku te lajmi ma i mirë, e kom një pyetje për kolegët e mi, me vërtetu, sa është e vërtet. Francesc, 1 milion e 200 mijë, pjesu për 48. S'e din, jo bre. Koleg, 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 sa është, sa është distanca prej këtu i deri në Mars? A? S'e din, jo bre. Jo bre. Jo bre. Besnik. Jo, ka dalë more, pse lajmi ka të bëj, po du me vërtetu që është e vërtet babika, ti kena korruptu edhe Evropën babik. Besnik i dashtën. Besnik i dashtën. E kam një pyetje. Ha? Sa sa shkronja ka alfabeti i gjuhës kineze? Më dëshpërut, babik. Shkojna me lajmin e fundit. Lajmi i fundit, lajmi ma i miri. Sipas platformës International IQ Test, shqiptarët ndër 20 kombet me IQ-n ma të lartën, të parët në Ballkan. Kena dalë ma të meçmit. Domethonë, kena dalë 20-tit prej kombeve me, me IQ-n, Francesca. Di që është IQ-a? Ditunia, me ditunin, prej 20 kombeve ma të ditun në botë. Në Ballkan, babik, Jena të parë, babik, i kena mujtë Maqedont, i kena mujtë Sërbët, i kena mujtë Kroat, i kena mujtë, i kena mujtë Slovent, i kena mujtë, kënë i kena mujtë, i kena mujtë, uh, i kena mujtë, i kena mujtë krejt, babiko, kjo është një lajm fantastik. Nejse kolegët e mi më shqetësun, ju nuk e ditët, shpresoj, babiko, që është gjithçka legale, nuk është që kena hi edhe këtu me thonë aj pare, babiko, se ta korruptojnë na, babiko, unë e kanjëherë menoj që me bo edhe engjëllin e vdekjes. Me bo me na lonë, kur jeni ju katolikë s'e di që e keni, na musliman Francesc, është engjëlli i vdekjes. Kush ja merr shpirtin juve, Francesc? Po, s'do me thonë me po, po, në bazë Biblës. Te na, vjen engjëlli i vdekjes, Francesc. Ai s'len me folë, veç ta merr shpirtin, babam! Me bo, kanjëherë bin nga Francesc që me bo, me lonë me folë, engjëllin e vdekjes. Veç 2 sekonda me na lonë me folë, ta korruptojmë babik. Ta korrupto... A ja të gjejmë një lidhje diqysh, ta korruptojna. Ai vjen me ta marrë shpirtin, ty veç kur të shih që ja ka marrë grunë sa vllaut. Se bazanakut, jo se jo. Nejse, Ilir për Hazardan, qa ka reagime? Pi kujt kemi reagime? Po më shonë, po i mësune me më shonë, si mësu me më livdu. Hajde, kush është? Agimi, po çaj bona, po nëse përmena Agimin. Për ai, për... Ja, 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 s'qa më nësi... Ani, okej. Lidhi, Gim, Gimo. Gim. Alo. O, ka dale burri mi shtinë ethet. Mirëmrama, Gim. Shka të, por shka të shtina ethet? Shu zhbërtite, më tha Elvira ka reagim për IQ-n, nuk... Po, po, po që është është. Po, çka kemi... Shka po do të, shka po do të bo këfarë testimi i, i qës? Qysh? Çka po do ty me bo këtë farë testimin e IQ-s, po thonë? Yes, pe bëjnë testimin, unë pe do lajmin ma të mirë. Sipas platformës International IQ Test, na shqiptarët kena dalë partë në Ballkan! Urimi, Gim!